Mirë se ardhë një vitë të rejë, unë jam Zoja dhe sot jam shqinë e keshë. Në për momentin nuk jam të lukë këtë gjohë, për shkak se jam kohë sot të nditëm, për shkak se i kom drejtë, dhe jam të shka bëmiksit, një bandaj të shka më ka të loka dhe e kena të shumë në drejtë. Qa për du mjë thonë, jam në këtë video kam të pyte mjë abo dhe juve, për shkak se ku e të fundit jam, nuk jam një bashkë shumë live stream në channel, për shkak se keni pritë shumë, më keni shkut zako kemi një live, hen së djahen, nese, hen mas nese. Më posë shumë komentë, më keni thot zahen live stream, për nuk më posë kërë, më janë shumë kërë që më keni pritë. Për qa përdu më thot jam atatë se të keni qatë me një live stream që të ditë, me që gjithë lashme një live stream, për shkak se i këmë kërë qësën e punëve. Ju kësharu të janë 50 loj ka me voqit video, në këtë video këmë posu të pare në të pa sen, në më thonë, vishë që të këna posu të rekë në YouTube. Edhe fillim e dhe se jeni të përcil non stop, jeni të makollu. Tash dim, juve ju kam dim, dhe më thonë ju më dim edhe non stop, si këtë cilën video që e baj, ju jeni dima jam, kërë që ka pak, goti kena mri, goti 2000 subscribe, e kena mëzga buf, shone 1923, dhe konë që të afesesh. Që bëjnë me mri dhe me dhe kena bo një giveaway, përsh kak se më të është giveaway në pytje, po halo 2000 subscribe, nuk i kena bo. Që përse i tjep që keni mi bo 2000 subscribe, kam besime në ju, ju kësha lu tonë me bo shirë, ata cilë i pëlqejnë videot e mi, ose i pëlqejnë si youtuber, ju kësha lu tonë me djam me bo shirë, dhe që njërë nëjse në zhurë, djam, është puna se e kam dretore në qelë, edhe me më rukë drita, ma mi ftyrës, po edhe me ta mu fladit pak dhuma se ku e fundi këzë janë dzep, pëse është e roka pak shi, nëjse shtë është në vëtër. Qa vë du me thot, djam, bani 50 like, kanë qëtë videon, dhe mu, i bani 50 like, lene komend cëllën vid, dhe mu, që cëllën vid, ose cëllën video ka pëqy ma shumë të i ku e të fundi që i ku në postu, ju kësha lu të lene push mini menu cëlla video ka pëqy, që një këshëm djam edhe njerë titullet, lene emnin cëlla video ka pëqy ma shumë të i pimeje, ku e të fundit, edhe ju kësha lu të tonë me bo like këtë videon, edhe ata si e të nështë ta nuk kene bashkë sëmë për cëllën non stop, mëne me bo një like, djam ose ju dhime dua pa po është, dhe lene një menim t'ju e në qfalujnë me lu, like stream ose ku e të fundit me këshyjnë për videot e mija, vloga, ta vloga këna bo ma shumë, se dhe e këmë drejsh bë mikës, se ku e të fundit e ka zëve e këmë pos pak një bandash pak më radrëllov t'i botrika edhe ka ndurë. Qa përdo mi thonë djam, në putëm e zgotë këtë videon, nuk isha me bo 3 minuta, 2 minuta e 20 sekunda e stash e kam. Bani like, bani comment, lene mi menu, cëllën luj me lu live stream, cëllën luj me bo video, e bani hashtag lënën edhe videon, ju kësha du bani tak dhësat të juv, ju ata cëtë e përcëni këtë videon, bani tak dhësat të juv, fini dhësat me bolë të subscribe këtë channel, se bojna telefa video, nuk ka vish gaming, bojna vlog, bojna unboxing, telefa sene, bojna nuk është puna vish gaming, se cili ju të bere ko për shambull, vish gaming, për të na kina dhe me shumë sene tja. Po qa përdo më të thot jam, bani 50 like, se shpejti kina mi live stream, bashk me juve, kejt lujna qa i kina, kina me lume juve, kejt bashk, sot një nga dhe i zot nga që ndojnë kejt lujna. Që që djem, që e zot me komente, leni 50 lojka, bësej një juve, që përdu mjë fond, djem, jeni matë mjë të vazhë dëni, në më të cilë në stepe, dhe që përdu mjë fond, djem, i përshën të stonë, jeni matë mjë, peace out!